네, 네, 감사합니다. Mirë, kishim rrujt 5 lek për të vdekje, bajmë ne i barë të gjatë. I prishëm. I prishëm për Covidin, a i mori Covid. I përbalun gjithë dhe dhe me shpendime tonë, e kalum, këte për... Ndërkohë që na premtoj shëndetësin falas, jo vetëm falas e se bërë. As një asperin, një asperin, nuk ka absolutisht dojet boje të ashim as Covidit, dojet boje rezonancën. Që qërë kalam të kontrolohem të dim, jo së ta japi. Po ta shine leke analiza, se analiza gjithë privat, zbamë analiza asë një kështeti. Analizat po, ilacet po, 300-400 mirë shkun ilacet. Po, shqyqyr që ka kalu, thuj se... Shqyqyr që e kalu me aqë... Për para shnetet e jetës nuk bëhen jo, asë lekët, asë pasuria, asë i gjë, s'ka diskutim. Po fmi, keni? Qunat janë jashtë. Jashtë. Kanik jashtë. Dë qunat. Ne jemi këtu. Qa të bëjmë? Ne jemi vetëm. Gazi një shtetë. Që u rritët në aspiro pani, në ta ulambala, në kriminele, në ato të... Që pasërën vetën vetën, e kam barëfëru popullë. Në 8 vite ju premtu mrekulia, morën brapsh, asgjën. 8 vite neve zero. Asgjën. Jo këto, po vetën në punësit, ato partite vetë, ato rëgulloja i, po tjërët janë në fund fare. Le fshati, fshati janë betër që nuk logoritet. Fshati është mirë. Po dhe ne pensionistët në fund fare kemi shku. Pensionistëve, ju rriti, ju jeni dy pleqë këto. Ju rriti çmimin e energjisë elektrike, ju rriti çmimin e ujit, u rritën çmimet e energjisë, e ushqimeve, ndërkohë pensionet ngelen vend numëro. Siç ka ngelë Shqipëria në vend numëro. Vetëm vaj, sheqeri, orizi, i rrit, dhe i rrit, ka 50%, ka 100%. Ndërkohë pensionet, në vend numëro. Pensionet, në vend numëro. Ti harroj popli, 8 vjetë e Berishës, ti harroj popli, që arri se vit për vit nga 5%, ishe një mirë një ma, një pare e papame, punoja, punoja në dorës, punoja në kavaj, punoja në peqinonin, peqin ose. Shqipërisi duhet një Selurzim Basha, kryeministër. Duhet sa është i drejt i shkollu me edukat, me kultur, me gjitha. Që të lydoja? Ka 3 vjetë nga ikë, maroj goca shkollë në lartë, italisht, ka 7 vjetë, ishte e pamundur. Kështu që të dyroj iku, pra të tre fëmijët, ne kemi ngellë si puna... Në të dy, kod? Të dy. Janë të tre jashtë. Të tre, s'kemi asë një këtu. Shikoj fotografit, ja, shikoj kalamartë, në shtërë. Ja, kjo është. Pra gjithë mundi, jo, nuk kam punu 20 vjetë, 20 me gjithë zonjë, 23, 23, 23, 23, 23, 23, 23, 23, tu ka ngjerë gjithë plejtë. Tu ja unë marë shembul shkallën time. Kemi ngjerë vetëm mosha tona. Që gjithë janë të largu. Gjithë dhe. Po këtu e shkallën. 75.000 qytetarë janë largu vetëm nga qarku Elbasanit. Merë me 25% e popullsisë qarkut ka ikë në këto 7 vite jashtë shtetit. Po pra. O me azil, o për të kërku i vend pune. Pra tur gjendje ekonomike është shumë keqë. Në to të vite kemi ngellë në vëndë mërë. Ju ju se është ajo... As një hapë për para, as një gjë nga të që nga përëntu. Ja, por jemi një inflacion, një inflacion, një se ta them ty. Por realiteti është inflacion. Se unë marë 200.000 lek, realisht unë s'marë 200.000. Me inflacionin, me... Rritin e të shmimeve, më mbi reale, marri 100.000 lek. Ndërkoj që rritja pensionit nuk është bërë asë me... Po s'kemi në këto 8 vjetë. Ore, 23 vjetë që kam punu me të rëtune, a i tip 200.000 lek pension, po mirë, to gjoha logaritin në bitër të 5 vjetë mirë, po qa ishte kjo? Që do bëjmë, do lajmë drita, do lajmë mujtit, do lajmë... Qimin e dritave e ka rritë? 500.000 lek, ku se murë shpëtimi 500.000 lek u argjuan. Kështu që privatisht banë në skanër, në analizat privat, një mjekim dhe më ditor ishte 25.000 lek. E mora sepse nga frikë. Po që dhe me dhe... Ska në diskutim. Edhe për tëtë në televizor shëndetësia falës. Jo, s'ka shëndetësia falës. Jo është faktike, jo se e themi ne.
me dras munja, po spate legi e imanum, nuk kap njeri me dorë. Nuk kap njeri me dorë. Shëndetësi falas, jo. 300.000 vënde pune, jo. Ullje e çmimit energjisë nga premtoj, jo. Ullje e kostos jetesës, jo në arriti kostos jetesës. Pra ndaj nga duhet aji ndryshim, nga duhet jo premtime boshe, si qka 8 vite që nga ngopi Edi Rama. Vete mështërime. Nga duhet plane konkrete, që që kemi mundësi, punësohen të rrit, edhe të kryojnë familjen të, dhe të kujdesen për prindrit, dhe tjetojnë në vëndin e vetë se këtu nga ka... Po e mori dhe njëre shiti kjo, e? Vesh të nevodhe. Dhe të nga rriti taksat, shtoj leket në bugjetin e shtetit, edhe shtu pasurin e vetë. Vidh leket nga bugjetit, edhe shto pasurin. Kjo ka qënë, e vetë një qënë që ka ndollë të këto të të vitë. Shqiptarët janë varfru, 10 ministra apo 12 ministra janë pasuru, me leket tonë. Justifikonin do të as pasurin e vetë, atë që kanë deklaru. Se milionat që i kanë vjetë shqiptare, pjesën dhe muse i kanë pat deklaruar. Se shteti s'ka prodhim. Dhe shqiptarët ikin nga... Marin rrugët. Ky është problemi.